Përshëndetje, do të trajtojmë tani ekuacionin e rrethit. Fillimisht do t'japim përkufizimin e rrethit, më pas do të vërtetojmë ekuacionin e tij. Do të shpjegojmë gjithashtu pse rrethi është v e gradës 2 dhe më pas do të sjellim disa ushtrime. Atë me përkufizim, rreth quhet bashkësia e pikave të planit, të cilat kanë të njëjtën largesë nga një pikë fikse e këtij planit. E pikërisht kjo pikë fikse quhet qendër e rrethit. Në këtë figur është paraqitur në sistemin e boshteve x o y një rreth me qendër q. Koordinatat e cilës janë a dhe b. Për të vërtetuar ekuacionin e rrethit, marrim një pikë çfarëdo në këtë rreth. Konkretisht marr pika m, koordinatat e cilës do të jenë x dhe y. Le të gjejmë gjatësinë e rrezës QM, rreze e cila shënohet me r të vogël. Pra le të gjejmë gjatësinë e këtij segmenti QM. Për këtë heqim pingulen nga pika Q në boshtin OX dhe në atë OY. Gjithashtu heqim pingulen nga boshti nga pika M në drejt boshtit OX dhe atij OY. Duke hequr këto pingule, do të na krijohet një trekëndësh QMN, i cili është trekëndësh këndrejt. Atëherë në këtë trekëndësh këndrejt, QM, pra segmenti QM, përfaqëson hipotenuzën. Atëherë hipotenuza, gjatësia e hipotenuzës do të jetë e barabartë me shumën e katrorëve të kateteve, cilët janë katetet QN-ja dhe NM-ja. Atëherë nga teorema e Pitagorës, themi që QM janë katror, do t'jetë barabartë me QN në katror plus NM në katror. Po vetë QN janë sa do t'jetë? Do t'jetë X minus A, pra koordinata si pas X-it e pikës M, minus koordinatën si pas X-it të pikës Q, pra do t'jetë X minus A në katror, plus gjatësia e segmentit në M, do tjetë ypsiloni i pikës M minus ypsilonin e pikës N. Për ypsiloni i pikës N është vetë B, pra është sa koordinata si pas ypsilonit e pikës Q. Atër, në M ja vetë, do tjetë ypsilon minus B. Nga të rejme Pitagorës, si që të thash, gjatësia e segmentit QM në katror, pra hipotenuza në katror, do tjetë barabart me njërin katet në katror, plus katetin tjetër në katror. QM ne e shënuam me r, pra themi që r katror barazë me x minus a në katror plus y minus b në katror. Dhe ky ekuacion në fakt është ekuacioni i rrethit. Pra për të përcaktuar plotësisht ekuacionin e rrethit ne duhet dim tre parametra: a, b dhe r. Pra duhet dim koordinatën sipas x-it të qëndrës së rrethit, koordinatën si pas ypsilonit të qëndrës së rrethit dhe vetë rrezën e rrethit. Nuk është e vetëmja formë në cilën ne do të hasim në ushtrime ekuacionin e rrethit, por ka edhe një formë tjetër. Formë e cila sigurisht derivohet nga ky ekuacion bazë. X minus a në katror, ne zbërthejmë si x katror minus 2x plus a katror, pra katror i binomit. Y minus b në po ashtu. Që tjetë barabart me r katror. Kjo mund të shkruhet si x në katror plus y në katror minus 2x minus 2by plus a katror plus b katror. Pra kemi një pjesë të anës së majtë të këti barazimi që ka vetëm lehtësimin ndryshor, dhe një pjesë që është a katror plus b katror, që është term i lirë, sepse a-ja dhe b-ja presupozohen të ditura. Normalisht, me qësë se ato janë në fakt numra, dhe shuma a katror plus b katror do tjetë numër. Për thjeshtësi, e paraqisim minus 2a në shënoj me a, minus 2b në shënoj me b, dhe këtë shumë a katror plus b katror shënoj me një c. Dhe kështu dalim një form tjetër të paraqitjes së ekuacionit të rrethit, që është kjo x katror plus y katror plus një numër her x plus një numër tjetër her y plus një numër c, që është e barabartë me r në katror. A
ai që duhet të kjetë parasysh edhe në zidhen e ushtrimeve, është që rase në ushtrim nuk jepet, le themi, ekuacioni bazë i rrethit, por jepet një ekuacioni kësaj trajte, për dalluar në qofë se një ekuacioni tjil është ekuacioni një rrethi, duhet kemi kujdes, duhet kemi parasysh dy element. E para, që në këtë ekuacion të paraqitur, koeficientet pranë x-it katror dhe y-it katror janë gjithmonë të njëjtë. Për çfarë këtu është 3 dhe këtu duhet të jetë 3. Dhe gjithashtu mungon prodhimi x herë y. Prodhimi i ushtrimeve më i rëndësishëm është ky element, që koeficientet pranë x-it katror dhe y-it katror duhet të jenë të njëjtë. Dhe ne do të shohim disa ushtrime në të cilat lind nevoja e të paturit parasysh të këti elementi. Zidhim të një disa ushtrime. Ushtrimi nr. 1 thotë të gjëndën koordinatat e qëndrës e rrethit dhe rrezja e ti kur rrethi jepet me këtë ekuacion. Ekuacion x minus 1 katror plus y minus 3 katror barës me 15. Tu është paraqitur ekuacioni i rrethit. Që fash ne duhet gjejmë për rastin e parë, duhet gjejmë koordinata e qendrës dhe vetë rrezën. Atëherë, duke bërë analogjinë e këtij ekuacioni me ekuacionin e rrethit, ne nxjerrim si konkluzion që a-ja është 1, b-ja është 3 dhe r-ja katror është 15. Po nëse r-ja katror është 15, atëherë r-ja do të jetë r-ja 15-s. Atëherë themi q-ja, pra qendra q do të jetë koordinata AB, pra 1 3. Dhe rëja dhe tjetë rëja 15-ës. Me pot një të logik. X minus 2 katror plus y katror barës me 100. Si mund të shkruhet ky ekuacion në, pra, eksaktësisht si kjo trajt? Kemi x minus 2 katror plus y minus një numër. Ky numër këtu do tjetë 0, në mërë që y minus 0 t'jap y. Barës me r në katror, pra 10 në katror që t'jap 100. Atër në këtë hap të dytë, ne e paraqitëm ekuacionin edhe në një trajt, pra në trajt të ngjashme me ekuacionin, themi, e përgjithshëm të rrethit. Atëherë në këtë moment ne bëjmë analogjinë. A-ja është 2, B-ja është 0 dhe R-ja është 10. Pra ne gjetëm koordinatat e kulë e qendrës 2, 0 dhe rrezën 10. Jepet ekuacioni tret, x plus 1 katror plus y minus 1 në katror barës me 64. Ne duhet të paraqesim të ekuacion në trajtën e ekuacionit tretit, që është x minus 1 numër në katror plus y minus 1 numër e gjitha kjo në katror barës me r në katror. Atër, këtë x plus 1 që ne duhet të paraqesim si diferencë. Si e paraqesim si diferencë, e paraqesim në të trajt. X minus minus 1, që t'japi plus 1 që në katror plus y minus 1 në katror barës me 64. 64 shprehet si 8 në katror. Atëherë, duke bërë analogjinë këtij ekuacioni të dytë, që u morë si, le themi, një transformim shumë i thjesht i ekuacionit të parë, me këtë ekuacion të rrethit, ne nxjerrim të konkluzion që a-ja është minus 1, b-ja është 1, dhe r-ja është 8. Pra koordinatat e qendrës janë minus 1, 1 dhe r-ja është 8. Rasti tjetër, kemi x minus 2 në katror plus y plus 4 në katror barës me 36. Duhet ta shprehim këtë ekuacion në trajtën x minus 1 numër në katror plus y minus 1 numër në katror barës me 64. X minus 2 që është, në thënë zonë regull. Po y plus 4 ne duhet ta paraqesim si diferencë, y minus minus 4. Në këtë hap, dhe 36 shkuaj 6 katror. Bëjmë analogjinë e ekuacionit të rrethit me ekuacionin e dhënë nga ushtrimi. A-ja është 2, B-ja është minus 4, R-ja është 6. Atë koordinatat e qendrës janë 2 minus 4, pra B, dhe R-ja, pra rrezja e rrethit është 6 njësi. Ushtrimi nr. 2 thotë shkruani ekuacionin e rrethit kur jepen koordinatat e qendrës dhe rrezja e tij. Në ushtrimin e mësipër, ne na jepe ekuacioni dhe na kërkohej
që na kërkoi rrezja e rrethit dhe koordinatat e qendrës. Tani situata është ana sjellta. Na jepen koordinatat e qendrës dhe rrezja dhe ne duhet gjejmë ekuacionin e rrethit. Rasti i parë, koordinata e pikës që janë -2,2 dhe rrezja është 3. Ne duhet të zbatojmë, pra duhet të bëjmë këto zëvendësime në ekuacionin e rrethit. X minus a në katror plus y minus b në katror barazë me r në katror. Dhe ja ku jemi, a-ja është -2, b-ja është 2 dhe r-ja 3. Atëri kemi x minus a në, që është -2, plus y minus b në, që është 2, në katror barazë me r në katror, tu do të kështë zëvendësuar faktikisht, tu duhet 3 në katror më mirë. Pra 3 në katror. Minus minus jep plus, pra kemi x plus 2 në katror plus y minus 2 në katror barës me 9. Duhet gjithashtu dhe të vizatojmë rrethin. Vizatimi i rrethit është i thjeshtë. Vendosim fillimisht kulmin. Kulmin kemi në këtë pik, minus 2,2. Pra kësh, më fa një kulmin, qëndrën, që. Rrezet duhet jetë 3. Atër me kompas e hapim pra të 3 njësi. Dhe e vizatojmë rrethin. Asti tjetër është identik, jepet qëja 0, 2, rëja barazë më rëjë dyshit. Konkluzon që nëzirime që a-ja është 0, b-ja është 2, dhe këto dëna, së bashku me rrezin sigurisht, i zëvëndësojmë të ekuacionin rrethit që është x minus a në katror plus y minus b në katror barazë me rë në katror, pra rëjë dyshit katror. X minus 0 jep x, y minus 2, rëjë dyshit në katror jep 2. Për vizatuar rrethin, fillimisht vendosim qendrën e rrethit në pikën me koordinata 0, 2 dhe në pas hapim kompasin rrënjë dyshit njësi, pra afërsisht 1,41 dhe vizatojmë rrethin. Ushtrimi numër 3 thot aparaqet rreth vija e përcaktuar nga ekuacioni më poshtëm dhe jepen 6 raste. Se shojmë, nuk jemi në, dhe themi, trajtën më të thjesht të ekuacionit të rrethit, por jemi në atë trajtën thonjza të transformuar që paraqitëm dhe në trajtimin teorik mësimit. Atëherë, përpara nesh, del detyra e shndrimit të këti ekuacioni në ekuacionin e thjesht të rrethit. Pra ne jepet kjo ekuacion e duhet ta kthejmë në trajtën x minus a katror plus y minus b katror barës me r në katror. Si realizohet kjo? Fillimisht grupohen x-et, pra x katror plus 2x. Pastaj y-et, kemi y katror plus 2y. Dhe që mbetet është minus 1, pra barës me 0. Dhe një gjë që arrova ta them në përcaktimin e ekuacionit të rrethit, pse rrethi njihet si v e gradës 2, njihet si v e gradës 2 pikërisht për shkak të kësaj fuqisë që është 2. Pra x mos a-ja në fuqi të 2 plus y minus b në fuqi të 2 barazë me r në fuqi të 2. Vim tek ushtrimi jon konkret, ne duhet që x katror plus 2x-in të paraqesim në një trajtë të tillë, x plus ose minus një numër në katror. Dhe si mund të paraqesim në x katror plus 2x-in si katror binomi? Mund të paraqesim si x plus 1 në katror minus 1. Si realizohet kjo? X katror plus 2x-in ne duhet të paraqesim në një trajtë të tillë, x plus a në katror, pra x plus një numër në katror. Atë sa do të jetë ky numri? Nga vetë, le të themi, intuita që mund të kemi fituar me zbërthimin e katrorit binomit, ky numri që duhet i shtohet x-it duhet të jetë sa gjysma e koeficientit që ndodhet pranë x-it. Konkretisht 1. Dhe do kemi x plus 1 në katror, sigurisht duhet të heqim diçka, sepse pra du t'i eqim një numër, sepse x plus 1 në katror, po të zbërthejmë, ne në rezulton x katror
plus 2x plus 1. Por ne tu kemi vetëm x katror plus 2x. Atër ne duhet ta zbresim atë njëshin që në thonjë zë na ushtua. Realisht, po ta zbresim të klapën katrore, do të në rezultoj x katror plus 2x. Me po të një të logik, y katror plus 2y ne duhet ta shprehim si y plus një numër në katror. Sigurisht duke i hequr një numër tjetër. Këtu forma është e njëjtë, atë shprehim y plus gjysma, pra 1 e dyta, e koeficientit pra në y plus 1 në katror. Atëherë vetë y plus 1 në katror jep y katror plus 2y plus 1. Por ne nuk e duam të plus 1, në thonjë zë. Kështu që e zbresim atë minus 1. Dhe kjo klap katrore është y katror plus 2y. Mbetet minus 1. E gjitha kjo do tjetë e barabart në 0. Atër, kemi x plus 1 katror, plus y plus 1 katror, mbetet minus 1, minus 1, minus 1, që jep minus 3. Atër, minus 3 shenë kalujem nga ana tjetër, si plus 3, dhe përftojmë të shpreje x plus 1 katror plus y plus 1 katror bares me 3, që shpreje si rënje 3 në katror. Atër, x plus 1 e shprejmë si x minus minus 1. Y plus 1 e shprejmë si y minus... pas kam arru këtu. Y minus minus 1 në katror. Bazë me rënjë 3 në katror. Për na rritëm në atë trajtën më të thjesht e ekuacionit të rritë, që është x minus a në katror plus y minus a në katror bazë me rënjë katror. Ku a e është minus 1, b e është minus 1 dhe r e është rënjë 3. A pra qëtë ky ekuacion pra një rreth përgjigje është po, sepse ne arritëm në një përfundim të tillë. Rasti tjetër, jepet ky ekuacion bërës me 0. Pra ky ekuacion. Fillimisht grupojmë x-et thamë. Kemi x katror, x nuk kemi, x të fuqisë parë nuk kemi. Duhet të grupojmë y-et, kemi y katror minus y dhe në pas termin e lirë, 15/4. X në katror, nuk kemi si të shprehim x minus një numër në katror, duke e ishur një numër tjetër. Kështu që x në katror e lëm thjesht x në katror. Y në katror minus y e duhet të shprehim si katror binomi, sigurisht duke plotësuar me një term që mund tjetë duke e shtuar ose duke e hequr një term pra. E shprehim këtë klap, y katror minus y, si y minus, pra ruhet kjo shenja këtu normalisht, ashtu si që tham, 1 e dyta e kësaj, e këti koeficienti pra në y, që është 1, 1 e dyta e 1, që është 1 e dyta, e në ngrëm në katror, atër y minus 1 e dyta në katror, që farë në jep ne? Në jep y katror, minus 2 her y her 1 e dyta, që është barabartë me minus y, plus 1 e 2 në katror, pra plus 1 e katërt. Por ne nuk e duam të 1 të katërt, kështu që e heqim. Minus 1 e katërt, baraz me minus 15/14 të katërta. Minus 1 të katërtën e mbledhi me minus 15 të katërtën, që e minus 16 të katërta. Më pas, 16 të katërtën e thjeshtojmë, vetër vetëm 4, e kalëm minus 4 nga anë tjetër me shenjë kundër plus 4. Atëherë përftojmë këtë ekuacion, x katror plus y minus 1 e 2 në katror, barës me 2 në katror. Sigurisht ka mund të shkojë ndryshe si x minus 0 e gjitha në katror, plus e tjetje. Për dhe sa arritëm në këtë trajt, themi që ky ekuacion paraqet një rreth. Kalem në rastin tjetër, kemi x katror plus y katror plus 3y barës me 0. Grupojmë x-et, kemi vetëm x-in katror, grupojmë dhe y-et, kemi vetëm këto dy terma, y katror plus 3y. Atër x në katror, sigurisht e shkruajmë x katror. Duhet të shprehim y katror plus 3y si një katror binomi duke i hequr një numër. E shprehim si y plus gjysma e këti koeficientit pra në y. Gjysma e 3-shit është 3 të dyta në katror. Y plus 3 të dyta në katror, ne na jep y në katror plus 2 her 3 të dyta her y që jep 3y plus 3 të dytën në katror që është 9 të katërta. Por 9 të katërta ne nuk e duam. Sepse, në prish këtë klapa për nuk. Kështë e heqim 9 të katërta.
minus 94 në kalem nga nga tjetër me 100 kundërt, e shprejmë 94 të nësi 32 në katror, arrim në këtë ekuacion. Y plus 32 e shprejmë y minus minus 32, për desa arritëm në këtë trajt, themi që dhe kjo ekuacion paraqet një rreth. Pra vija e përcaktuar nga kjo ekuacion është në fakt rreth. Qofse pyet edhe të ishte cilat janë koordinatat e qëndrës së rretit, koordinatat ishen 0, minus 32. Në rast të tjetër, jepet kjo ekuacion x katror plus y katror plus 100x minus 2y plus 101 baras me 0. E një të logi grupë e mixet, y-at dhe lëmë veç termin e lirë. Shprejmë x katror plus 100x-in si katror binomi duke hequr diçka. Dhe shprejmë si x plus gjysmën e këti termit, pra e këti koeficientit për një x-i 50, në katror, minus një numër. Atër x plus 50 në katror jep x katror plus 2 her 50 her x që jep 100x, plus 2500, pra plus 50 në katror. Ne e zbresim 50 në katror, pra e zbresim 2500. Me pot një të logikë dhe y katror minus 2y të shprejt në këtë trajtë. Plus, këtu në fakt, ishte 10.000. Ka duhet të reguluar këtu. Pra trajta është tjel, plus 10.000, plus 10.000. Atër, mbledhim termat e lirë, pra mbledhim minus 2500 me minus 100 me plus 10.000. Rezultati, minus 2500 minus 1 plus 10.000 do dalë plus 7499. E kalojmë nga ana tjetër, përftojmë këtë ekuacion. X plus 50 në katror minus plus y minus 1 në katror barës me minus 7499. Kjo në fakt është e pa mundur, sepse x plus 50 e gjitha në katror do tjetë gjithmonë numër pozitiv. Y minus 1 për çdo vlerë të y-it në katror do tjetë gjithmonë pozitiv. Shuma e dy numrave pozitiv nuk mund tjetë kur një numër negativ. Prandaj themi që vija që paraqet ky ekuacion, që në fakt së paraqet as një vi, në kaq njohuri sa ne kemi të paktën, në këtë moment, nuk përfaqëson pra një rreth. Rasti tjetër, x katror plus y katror minus 6x minus 2y baraz me 16. Grupo e mixet, x katror minus 6x, y baraz me 16. Shprejmë x katror minus 6x-in si katror binomi duke hequr një numër. Atër, kemi x minus, kjo numër që do ishet është gjysma e koeficientit pra një x-i 3 në katror. X minus 3 në katror jep x katror minus 6x plus 9. Po ne këtë plus 9 nuk e duam, kështu që i heqim një 9. Dhe kjo klap është e barabartë me këtë. Kjo klap katrore është e barabartë me këtë klapën x katror minus 6x. Me po të njëjtën logjik dhe y katror minus 2y e zbërthejmë, është e barabartë me 16. Atëherë mbledhim minus 9 minus 1. Minus 9 minus 1 jep minus 10. Pjesën tjetër shkruajmë një lloj. Minus 10 e kalojmë nga ana tjetër pozitivisht. 16 plus 10 jep 26 dhe arrim në të konkluzion që x minus 3 katror plus y minus 1 katror barës me rrëja katror isin 6 e gjitha në katror. Ky është ekuacioni i rrethit. Besoj është e qartë. Kemi këtë ekuacion tjetër. X katror plus 4x plus y katror plus 4y plus 8 barës me 0. Do grupojmë x e do grupojmë dhe y-et. X katror plus 4x-in do ta shprehim si x plus 2 e gjitha në katror minus 4, ndërsa y katror plus 4y do ta shprehim si y plus 2 në katror minus 4 plus 8 barës me 0. Besoj logjika është e qartë. Pse? Zbresim 4. Shtojmë dhe plus 8. Atër minus 4. Minus 4 jep minus 8. Minus 8 plus 8 jep 0. Pra mbetet vetëm kjo ekuacion e temi. X plus 2 katror plus y plus 2 në katror barës me 0.
A është kjo ekuacion i një rrethi, kjo nuk është ekuacion i një rrethi. Sepse rën, ne kemi 0 dhe nuk ka rreth me rreze 0. Që faktikisht, një ekuacion i tillë nuk përfaqëson rreth, por përfaqëson një pikë. Dhe cila do të ishte pika? Do të ishte ajo pikë me koordinatë të tilla x, y, që të vërtetojnë këtë ekuacion. Dhe cila do të ishin? Cila do të ishte ajo pikë? Do të ishte pika A me këto koordinata, -2, -2, sepse për x barazë me -2, i gjithë këtë term katror jep 0, për y barazë me -2, i gjithë këtë term, sigurisht në katror, jep 0, atër 0 për 0 jep 0. Për themi që kjo ekuacion, në fakt, përfaqëson në plan një pikë të vetme. Pikën me koordinata -2, 2. Ushtrimi nëmër 4, thot, të shkruhet ekuacioni i rrethit, kur jepet qëndra Q e ti dhe pika M, e cila ndodhet në rreth. Jepet kjo pra koordinata e qëndrës dhe jepen dhe koordinatat e një pike M që ndodhet në këtë rreth. Ekuacioni i rrethit është ky x minus a katror plus y minus b katror barazë me rën katror. Atër fakti që pika M bën pjesë në këtë rreth, do thot që koordinatat e saj e vërtetojnë ekuacionin e rrethit, që do thot në vend të x-i dhe të y-i mund vendosim x-in e m-s dhe y-in e m-s. Dhe kjo është barabart me rën katror. Atër nga ushtrimi ne nxjerrim këto dhëna, që a-ja është 2 dhe b-ja është 0. Pra që Q-ja ka këto koordinata 2, 0, dhe thot që a-ja është 2 dhe b-ja është 0. M-ja 1, 1, dhe thot që x-i m-s është 1 dhe y-i m-s është 1. Atër, këto 4 të dhëna, ne i zëvëndësojmë në këto ekuacion. Atër, në vënd të x-m-s vendosim 1, në vënd të as vendosim vlerën 2, në vënd të, sigurisht, kem 4-ar. Plus, në vënd të y-m-s vendosim 1, në vënd të b-s 0, barës me rën 4-ar. 1 minus 2 jep minus 1, 1 minus 0 jep 1, në 4, minus 1 në 4 jep 1, 4, pra jep 1, 1 në 4 jep 1, 1 plus 1 jep 2, pra 2 shi barës me rën 4. Atër ne, A dhe bën, i dim, në i ka dhe në vetë ushtrimi, sepse në ka dhe në koordinatat e pikës, pra e qëndrës që. Ne sapo, përsaktuam dhe rën 4. Me që se ne dim A në bën dhe rën 4, themi që përsaktuam dhe ekuacionin e rrethit. Kemi x minus A, a-ja është 2, në katror, plus y minus b, b-ja është 0, barës me rën katror që ne i gjetëm 2. Y minus 0 në shprejmë si y vetëm në katror, e këtë onë i rrethi do t'ishte ky. Me pot një të logikë zidhim dhe rastin b, cili nuk po e shpjegoj sepse është identik me rastin a. Rezultatet dhe dalë ky. Ushtrimi nëmër 5, në kërkon të gjejmë koeficientin k në mënyrë të tillë që pika M me këto koordinata 4, 2 të bëj pjesë në rrethin e dhënë me këtë ekuacion. Kjo është një ushtrim i thjeshtë. Edhe në kryesorë është që pika M bën pjesë në këtë rreth. Fakti që pika M bën pjesë në këtë rreth do të thotë që koordinatat e kësaj pike e vërtetojnë ekuacionin e dhënë. Që do të thotë, nëse ne zëvendësojmë në vend të x-it 4 dhe në vend të y-it 2, këj ekuacion duhet të vërtetohet, dhe në realisht këtë bëjmë. Zëvëndësojmë në vënd të x-it x-in e mës, në vënd të y-it y-in e mës. X-i mës është 4, y-in e mës është 2. Duke bërë këtë zëvëndësim, ne kemi një ekuacion me një të panjohur, e panjohur e vetëm është k. Zëvëndësojmë 4 në 4 në vënd të x-mës, 2 në vënd të y-in e mës, ndjekim këtë rrallë, në vënd të x-mës kemi 2, fajnë, në vend të x mës kemi 4, pra minus 4k, plus 6 her, në vend të y-it kemi 2, barës me 16, kryen veprimet, 4 në 4, 16, 2 në 4, 4, 6 her 2, 12, 6 her plus 4, plus 12, jep, 20 plus 12, 32, pra minus 4k, plus 32, barës me 16, 32 që në kalem nga ana tjetër me qenë kundërt, kemi 16, minus 32, që shërë barabartë me minus 16, pra minus 16 është minus 4k, po vetë këja sa do tjetë? Do tjetë minus 16 pjesëtim për 4. Pra për këtë vlerë të koeficientit k, pra për vlerën 4 të koeficientit k, pika m me këto koordinata bën pjesë në rrethin e dhënë me këtë njësi. Pra po të zëvëndësojmë k në barëz me 4,
pika M bën pjesë në këtë në rrethin e treguar nga ky ekuacion. Faleminderit.